të pari kumë zgjedhjet, të rushme. Zgjedhjet ju detyruan të bëni negociata të lodhshme, ndoshta të mundimshme, të vështira pa dyshim, dhe zoti Kurti u bë kryeministër dhe ndërkohë timore pozicionin e ministrit jashtëm. Një pyetje e me një hershme. E kanë bërë shumë Kosovë, por unë i bëj pyetje ndryshe. Nga se, pa dyshim që kam një qasje tjetër, si çdo kush tjetër. Por edhe një Kosovë, sepse ke jetuar një kohë, kështu që... Pa tjetër, unë jetoj i vazhdimisht si zhvillimeve. I gjithmonë. Dhe bëj atë që bëjnë miqët e mi, kur shkojnë në Shkodër, për shembull, një shkodrane që një afun, sa shkon në urën e pushtatit, flet shkodranëse. Unë sa shkoj kontaktin e parë me policin atje, flas kosovarëse, krejt natyrshëm. Qeveria në 50 ditë nuk mund të konsiderohet dot që ka patur një 50 ditësh spektakolar të suksesshëm. Si me thënë si veprimtari qeveritare, po mund të konsiderohet e dështuar? Duket që një shprehje latine thotë që për ta kuptuar cilësinë e verës nuk është e nevojshme ta pish një fuqi. Mendoj që kështu është edhe qeverisja. Edhe shembulli të sjellurit e shembullit në qeverisje, prandaj kështu ishte edhe qeverisja Albin Kurtit. Nuk po them që rezultatet ishin ato që i patëm planifikuar, sepse për ato nevojitet koha e gjatë. Por për shembullin edhen nuk nevojitem vitet të tëra. Për drejtimin që dënë tja ja për qeverisjes, mjaftojnë edhe ca muaj për ta parë sakt, qytetari dhe populata, se në qëfar drejtimi e nisër. Nuk do me thënë që do të arish në cakun e duhur, por mjaftën që ta tregosh drejtimin. E drejtimi, unë konsideroj që u tregua për këto dit të cilat ti përmende, atë sa ne qeverisëm, dhe mendoj që rezultati është diçka të cilit i duhet koha, duhet një pjekje e kohës. Por sa i përket besueshmërisë, besueshmëria është shumë e rëndësi, politika është besueshmëri, lidhesh përmes dimensionit të besimit. Kjartë. Do më thonë, do të besosh që ata janë njerëzit e duhur, që do të bëjnë, do më thonë, që do të asjelin drejtsin, të azëm Kosovë, që do të mund të bëjnë zhvillimin ekonomik, të azëm. Kjo u realizua, mendoj unë, prandaj konsideroj që nëse keni parasysh hulumtimet e fundit të opinionit publik, të cilat po ndodhin në Kosovë dhe të cilat po e tregoj një dyfishim të vetëvendosjes, në çdo sondazh që po ndodh, unë konsideroj që është rezultati kësaj. Po mundohen të shpjegoj. Gjatë kohës, gjatë këtyre 50 ditëve, ku pa dyshim, ke të drejti, gjestet, veprimet, e folura, e liderve kryesor, kishte një rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Njerëzit donin ndryshim, ka pasur një përqafim të madh, pavarësisht nga rezultatet numerike të formimit të parlamentit etj., po fjala vjen, disa elemente. Ne, në atë kohë, në publikun e Kosovës, pavarësisht nga entuziazmi i militantëve dhe i mbështetësve të VV-s, pati një shqetësim të madh për shembull shkarkimin e bordeve. Si me thënë, një gjest i cili ngjante më shumë me një stand të marrëdhënieve publike. Ti, të thonin ata, që praktikisht e njifnin shtetin, e njofin dhe e njifnin Kosovën, Kosova e Shqipëria, vëndet me Shqiptarë, nuk ndryshojnë do të shpejt, konsiderohen vëndet e erëzë një vështira për ndryshuar. Si me dënë, ata thonin që nuk mund të bështi një këthim katër cipërisht të gjës, me njëherë, me dëshirën dhe me pretendimin, se ti e më i miri, i ndershëm dhe i pa kritikushëm, dhe me që more mbështetje popullore me një deputet më shumë, të silër si kërke marë një maxherancë akute. Për kundrazi, unë mendoj që nëse për cilni diskursin e vetëvendosjes, sidomos gjatë viteve 2017-2019, kur ishte qeverisja Haradinaj, për para se ne të fitonim, ka qene kundërt me arogancën. Ajo mënyra se si kemi folur dhe se si e kemi shpjeguar projektin ton politik. Pra e kemi definuar së pari partnerin ton, për mes të cilit do të qeverisim. Pikërish për shkak të qasjes ton, ja kemi imponuar edhe një ndryshim pozitiv partive tjera politike, për shambull LDK-ja që e detyruar që ta vendoste zonjën Osmani
në kryet të saj për ta marrë drejtimin. Kjo nuk ka qenë një kërkesë e VV-s. Dëgjoj, nuk ishte kërkesë e VV-s, por unë mendoj që drejtimi jonë e ka influencuar. Okay. Për arsye se përndryshe si do të mund të ndodhte që në kryet të LDK-s si kandidat për kryeministër, nëse do të ndodhte koalicioni, do të vinte një njerëz krejtësisht absolutisht kundër, që nuk ishte i afërt me ne, po përkundrazi që e luftonte vetëvendosjen apo që ishte skeptik ndaj vetëvendosjes. Prandaj po them që jo rastësisht po them që vetë kjo fuqia e projektit të vetëvendosjes solli edhe ndikime në parti të tjera pozitive, gjithsesi, ashtu që të parafrohej kjo edhe me forca tjera politike, siç ishte Lidhja Demokratike e Kosovës. Dhe ndodhi pastaj koalicioni, këtu nevojitej që edhe unë të japja pozitën time për atë kryetarit të parlamentit. Që ti e bërë me një lloj trimërie, por me një shqetësim të